Natyrisht se është tërheqje. Unë këtë nuk e kuptoj, do me thonë, që jo, meri pasojat dhe pastaj prano ato që e ke refuzuar në fillim. Ky është problem shumë i madh. Pra në që se e ke ndërmend ta pranosh që nga fillimi, pse pret presionin? Pse tash kemi masa, plus e kemi pranuar ato që na është kërkuar në fillim. Pra unë mendoj se gabimisht është, po ashtu është theksuar kjo çështje në veri që po luftojmë për sovranitet. Askush nuk ka kërkuar nga ne që të heqim dorë nga sovraniteti. Askush nuk ka kërkuar nga ne që mos li pranojmë kryetarët e zgjedhur, cilët është çështje legitimitetit se sa vota i kanë marrë apo jo. Ata thjesht kanë kërkuar që të mos insistojmë në ndërtesa në këtë periudhë nëse po tentojmë të kemi marrëveshje me Serbinë, cila do të jetë afatgjatë. Pra, unë thjesht nuk i besoj marrëveshjes sepse nuk mendoj se asnjëra palë ka seriozisht. Do me thonë, kur dikush në nëshkruan marveshje dhe 2 minuta pas marveshjes del në konferencë për shtypë dhe thot marveshje është e keqe, ato palë nuk janë ta interesuar ata implementojnë. Kur dikush në nëshkruan marveshje, atër flet mirë për ta. I përgatit qytetarët që po, kemi bërë kompromis, nuk ka gjithë keqe nga kompromisi. Kush mendon se 100% gjanave do t'i implementosh politikë, më syfë fare. Atër rinë kuvend, rinë analistë të ri, po kështu si unë e punë medjash dhe mund të them këto janë qëndrimet, por kur hynë politikë, atëherë duhet të shohim se cilat janë të mundshme dhe kjo është problemi. Pra, lëshim pa tjetër, nuk është hera e parë që bëjmë, problemin e kam që zakonisht edhe për gjykatën speciale, edhe për asociacionin, ne shtiremi thua se do tash do të shkojmë dhe do të apushtojmë edhe gjysmën e Serbisë dhe pastaj natën e fundit me presion të gjithë ringrisin duart, as si kemi përgatitur qytetarët, e në fund të gjitha i kemi pranuar.